Fshati Tërpezë e Lartë në Komunën e Malishevës, tash e 18 vjet po përballet me mungesën e rrjetit të kanalizimit dhe trotuareve në rrugë. Banorët e këtij fshati ankohen se këto dy mungesa po ua vështirësojnë jetën në aspektin e shëndetit dhe të sigurisë. Fadil Krasniqi, që ka raportuar në kallxo.com, thotë se janë neglizhuar nga të gjitha partitë që e kanë udhëhequr këtë komunë dhe zotimet aktuale sipas tij janë të mangëta. Jemi afër diku 100 shtëpi, Tërpezë e Naltë, shkollën e kem, shkolla Hasan Prishtinës, kanalizim nuk ka, trotuar s'ka, nxënësit janë të rrezikuar shumë, duhet më nalë prindi pej pune me pru fëmijën në shkollë. Që sa vjet është fshati juaj në këtë gjendje? Pej mas lufte. A keni pas nëherë kanalizim? Kur s'kemi pas kanalizim? Ka ardhë 3700 metra, tash ka ardhë një ditë një mbledhje, kanë thonë 1000 metra, 1000 metra nuk mjaftojnë për një shtëpi. Në anën tjetër, sipas Blerim Krasniqit, banor tjetër në këtë lagje, mungesa e kanalizimit po u rrezikon edhe ujin e pijshëm. Domet shije normal ato duken edhe mune me shku dhe me këshyrë, se normal që ka domet maja, ka erë, fëmija së ndalin jarë, drejtarë së një qelën pa erë, ose. A ka depërtu në ujra nëntokësore në bunar? Po, ka dalë ujë edhe poshtë atje do bunora që i kem, atje ujë mo nuk pihet, se ka një ujë të kanalizimet, ato ujë nuk pihet mo. Problem për neve është edhe një trotuar që s'kem. Në këtë fshat edhe objekti i shkollës Hasan Prishtina nuk ka kanalizim. Për të gjitha këto ankesa, drejtori i urbanizmit të Malishevës Ahmet Morina i ka dhënë afat vetes disa muaj për të ofruar zgjidhje. Sipas tij, procedurat e prokurimit kanë përfunduar dhe deri në verën e këtij viti, Tërpezës dhe fshatrave të tjera do t'u zgjidhet problemi i kanalizimit. Sot, do më thonë, kemi startu atje me kanalizimin e atij fshatit, që po besoj mrena këtyne 2-3 mujve, tash kushtet atmosferike se do ta përfundojmë kanalizimin edhe në Tërpezë edhe në fshatra tjera. Mirë po, mrena këtyne kësaj vere, po mënaj, do të përfundojmë të gjitha kanalizimet e fshatrave të komunës Malishevës.